Mbi 100 deputetë të Kuvendit të Shqipërisë kanë përfituar 350 deri në 760 dollar dieta për udhëtime brenda vendit gjatë muajit korrik të vitit 2020. Shumica e ligjvënësve kanë marrë nga buxheti i Kuvendit nga 720 dollar secili në muajin korrik, ndërsa deputeti Nimet Musaj ka përfituar rreth 760 dollar. Ndërka 8 ligjvënës, konkretisht Eljo Hysko, Selami Jenishehri, Amra Barova, Fatmir Xhafaj, Lefter Koka, Vullnet Sinaj, Adnor Shameti dhe Vasilika Hysi nuk kanë përfituar asnjë lek dieta për udhëtime për muajin korrik. Deputetët kanë shfrytzuar maksimalisht nenin 14 të ligjit për statusin e deputetit, i cili parashikon që deputeti që nuk banon në qytetin e Tiranës përfiton dieta gjatë kohës që merr pjesë në mbledhjet e kuvendit, të komisioneve e mbledhjet e grupit parlamentar, ndërsa ata që banojnë në Tiranë përfitojnë dieta për ditët e shërbimit jashtë Tiranës. Neni 14 parashikon përfitimin e dietave edhe për udhëtimet jashtë vendit, por meqense vizat jashtë Shqipërisë janë kufizuar për shkak të pandemisë COVID-19, deputetët kanë bërë letrat për përfitimin e parave vetëm për lëvizjet brenda vendit. Ndërka gjatë muajit korrik 2020, ligjvënësit shqiptar kanë marrë secili deri në 380 dollar për shpenzime për karburant, 160 dollar për telefon dhe 230 dollar secili honorare për pjesëmarrje në mbledhje të komisioneve parlamentare. Ndërkaq, deputeti Artur Roshi ka marrë gjatë muajit korrik një pagesë prej 3000 lekësh për fjetje në hotel. 20 deputet vijojnë të marrin çdo muaj rreth 340 dollar për rimbursim të qiras së banesës në Tiranë, ndonë se disa prej tyre janë pronar të disa shtëpive dhe bizneseve. Krahas këtyre përfitimeve, deputetët marrin edhe pagën bazë, 156.770 lek në muaj, ose rreth 1.500 dollar. Në 20 prill të vitit 2020, deputeti Erion Piciri propozoi një projekt ligj për përgjysmimin e pagës dhe përfitimeve të tjera financiare të deputetëve. Nisma nuk është përfshirë as në agjendën e kuvendit.